Atëherë përshëndetje gjithëve, zonja Zëvendës kryeministre, mirë se erdhe. Faleminderit që keni ardhur sot gjithë këtu. Aplikues të paketës maleve, mirë se erdhi. Në Bashkinë e Vaudevës kemi pas 200 kërkesa Interresit për paketën e maleve, ku 120 kemi aplikime. Në këto 120 aplikime kemi kaluar me venim Këshillit Bashkiak 26 përfituesit të parë dhe gjithashtu kemi 10 aplikime në AZT për leje zhvillimit. Bashkëpunimi është kanë shumë i mirë me gjithë banorët. Bashkia e Vaudesit faktikisht e ka një zonë të mrekullueshme të bukur, të cilën është gjyna që mos të përkrahet dhe mos të shfrytëzohet. Shumë faleminderit dhe po ju kaloj fjalën. Mirë, përshëndetje gjithëve. Shumë faleminderit kryetar, edhe faleminderit gjithëve në fakt për prezencën. Zona bregdetare e Shqipërisë është e zhvilluar, është një nga zonat më të frekuentuara dhe kur vjen puna për zhvillimin e turizmit, për zhvillimin ekonomik. Ama ne nuk mund t'ja lejojmë vetes që zonat malore të mbeten pas. Shqipëria duhet zhvillohet në çdo cep të saj, e pikërisht për këtë mendojmë fort që paketa e maleve është një shtys akoma më e fortë për ta zhvilluar edhe zonën malore dhe ekonominë lokale në këto zona dhe t'i injektojmë akoma më shumë të ardhura në ekonomi me programe të tilla. Deri më sot, siç e tha dhe kryetari, janë përveç Vaudevës dhe në bashkitë e tjera miratuar mbi 400 zona zhvillimi në 52 bashki të vendit. Kemi mbi 1200 aplikime të miratuara deri më tani. Çka do të thotë që interesi ka qenë i jashtëzakonshëm. Mua më vjen mirë që ne këtu së bashku jemi me disa nga dëshmitarët e këtij procesi, i cili fillon në fakt me një bashkëpunim shumë të ngushtë me bashkinë, në rastin konkret me Bashkinë e Vaudevës, pasi do duhet që të paraqiten të gjithë dokumentacioni i nevojshëm për të deklaruar që një pronë e caktuar apo një truall apo një objekt posedohet së paku 10 vite nga ai që aplikon apo që dëshiron ta zhvillojë atë pronë, të zhvillojë një investim në atë pronë. Më pas bashkia kryen procesin e saj administrativ dhe vijon më pas me Agjencinë e Zhvillimit të Territorit, me marrjen dhe me miratimin e planit të zhvillimit e më pas me aplikimet e tjera. Pse e them këtë? E them për të theksuar në fakt një gjë që është shumë e rëndësishme. Si çdo gjë e re që bëhet, si çdo gjë e mirë që bëhet, nga ana tjetër fillon edhe përbaltja. Dhe besoj e keni dëgjuar baltosjen që i është bërë edhe paketës maleve me gjithë fushatën e dezinformimit që filloi duke thënë është një paketë për oligarkët, është një paketë për ata që kanë kapital, është një paketë për investitorët e huaj. Në fakt komplet e kundërta është e vërtet. Nuk është as pak një paketë për oligark apo për investitorë të huaj, është një mundësi e jashtëzakonshme për bizneset familjare, për banorët lokal të zonave malore, për ata që kanë vite që jetojnë në ato zona dhe kanë patur pamundësinë për ta zhvilluar një ide të tyre, një biznes lokal, një mundësi rritje më shumë, për shkak të pamundësisë së disponimit të pronës mbi truallin apo objektin ku do duhet të zhvillohet ideja e investimit që ata kanë. Nuk është i vetmi program i cili mundson zhvillimin e ekonomisë lokale, ekonomisë familjare. Një program tjetër i cili fare mirë mund t'i bashkangjitet dhe ta komplementojë programin e paketës maleve është edhe programi 2 fishon ndërmarrjen. Edhe ka të bëjë me mundësinë që qeveria shqiptare jep nëpërmjet bashkëpunimit me Bankën e Shqipërisë dhe me bankat e nivelit 2 për të mundësuar marrjen e një kredie me interes të lehtësuar 2 deri në 3% deri në 10 vite, duke vendosur shteti garancinë e vet, kolateralin e vet deri në 70% nga garancia sovrane për të gjithë ata që kanë një biznes dhe do duan ta shtojnë atë biznes, ta shtojnë me ide të reja, duke investuar në pajisje, në teknologji, në automatizim të proceseve,
Tashmë, qeveria shqiptare mundson dhe lehtëson të gjithë procesin e kredimarrjes në bankat e nivelit 2, duke lehtësuar nga ana tjetër edhe ata që duan të aplikojnë, duke i ndihmuar me ekspertizën e nevojshme për të shkruar planin e biznesit ashtu siç duhet, me qëllim që banka të mos vonojë procesin e miratimit të kredisë. Janë në fakt dy programe paralele, ashtu siç e thash, që komplementojnë njëra tjetrën, por që vinë edhe në vazhdon e një sër projektesh të zhvilluara. Për shembull, mjafton të them dhe të përmend këtu një nga projektet që Fondi Shqiptar i Zhvillimit e ka realizuar me shumë sukses, që është ai 100 fshatrave, investime në infrastrukturë, në rrugë, po që i zhvilluan fshatrat tona në mënyrë të tillë që sot të jenë më atraktive dhe patjetër që duke zhvilluar infrastrukturën lokale, ne vim dhe themi sot që po jemi në gjendje tani të zhvillojmë akoma më shumë ekonominë familjare, të injektojmë akoma më shumë të ardhura në zhvillimin ekonomik dhe me qëllimin e vetëm që e gjithë Shqipëria në çdo cep të saj të zhvillohet dhe të integrohet ashtu siç duhet. Paketa e maleve fton edhe të gjithë ata shqiptarë të diasporës, të cilët i kanë shtëpitë e tyre këtu, por nuk i kanë arritur ta zhvillojnë akoma më shumë idenë e tyre për të përmirësuar jetën dhe cilësinë në vendin apo në shtëpinë që kanë trashëguar. Tani fare mirë jepet mundësia që të vinë dhe të zhvillojnë pronën e tyre, pronën e poseduar, pra jo me letra, por të shfrytzuar prej vitesh prej tyre, po në pamundësi pra për ta zhvilluar ashtu siç duhet për shkak të mungesës së titullit të pronësisë. Një element kyç që është i domosdoshëm për të qenë një program i suksesshëm, fakt është edhe shpejtësia e procesit administrativ, pra me mos qenë një proces burokratik, por i shpejt, institucionet të reagojnë në kohë të shpejt, e kjo është arsyeja pse ne jemi këtu së bashku në fakt edhe me titullarët e institucioneve rajonale që janë aktor kyç në këtë proces për të lehtësuar praktikën administrative, për ta bërë atë sa më të rregullt, të shpejt, patjetër ligjore, sepse do duhet të ndiqen me rigorozitet të gjithë hallkat e procesit, me qëllim fundor për të marrë në zotërim truallin apo objektin për të cilin keni poseduar prej vitesh, pra po në pamundësi për ta bërë tuaj. Mua më vjen mirë edhe që shembujt konkret ne i kemi sot këtu, nëse do doj dikush na japi një eksperiencë vetën për të dëshmuar deri tani si ka ecur procesi, por dhe çfarë gjërash duhet kemi në konsiderat, sepse qëllimi fundor është që gjëja të bëhet sa më praktike, sa më e prekshme, t'ju shërbej ju dhe sigurisht edhe ne nga ana tjetër të reflektojmë për gjëra që në fillim të idejimit të programit mund të mos na kenë shkuar ndërmend. Faleminderit. Fali, unë jam Alex Hajdaraj, brez pas brez jena për i komani si origin. Dhe jam emigrant. Kena gëzu një pronë, kastra gjyshim ka linë që ty, gjyshim ka linë që ty, baba em ka linë që ty. Por nuk zëdrojmë asë gja me letra. Faleminderit si na dhatë mundësin, se adin atë kjo paketa maleve në animon shumë. Adin, thjesht me bo këto pronat tona me letra. Adin, vetëm me letra. Dhe shëshur se na dhatë këtë mundësit pakën me bo këtë aplikim, edhe i shala na miratohet edhe e bojmë një diçka, e bojmë një hapë për para, me të thonë vërtetën e Zotit. Vetëm ka shkamen. Po të falenderoj shumë nga zemra që ke ardhë, edhe falenderoj se na dhaj këtë mundësi për mu shprej. Shumë falenderit. Falenderit edhe që ndave eksperiencës. Thelbi i paketës së maleve është fakti që toka e cila do të vihet në dispozicion për paketën e maleve të jetë një tokë shtetërore në institucionet tona, në kadastër, dhe ndërkohë ose të jetë një tokë e cila nuk ka një pronar të regjistruar në kadastër. Dhe patjetër pastaj ajo që ju that e lënë e trashëguar nga gjyshi, katragjyshi, sot unë e kam, ndërkohë nesër dua t'ja jap fëmijëve të mi me qëllim që dhe ata të vazhdojnë edhe të gëzojnë e të shijojnë ato prona apo shtëpitë të cilat kanë qenë të parëve të tyre. Ka në thelb një, së pari prezantimin e një plani investimi për atë objekt apo truall të cilin disponon, dhe dy,
të mos ketë një pretendent tjetër në pronën që do të zhvillosh, apo të jetë një pronë e pastër ligjërisht. Sepse kur thash në fillim që filluan të na e përbaltin këtë paket, ishte pikërisht kjo. Filluan të thoshin është një paket e cila do na marri pronën, do ja japi pronën oligarkut, atij që ka kapitalin, atij që do vi nga jashtë, investitorit huaj. Në fakt është pikërisht kjo që sapo ju that me drejt. Pronë e trashëguar prej vitesh, po jo me letra. Pra një pronë e përdorur nga ne gjatë gjithë këtyre viteve, po ndërkohë jo me një certifikat pronësie. Edhe procesi që duhet kryet nga ana e administratës është pikërisht kjo. Pra, 45 ditë bashkia bën shpalljen publike, duke pritur çdo kënd që pretendon për atë truall që ka letra, institucionet vendore pastaj së bashku me institucionet qendrore, pra me kadastrën, bëjnë verifikimet përkatëse dhe patjetër pastaj duke miratuar edhe planin e zhvillimit që ju e paraqisni për atë ide investimi që keni, fillon procedura në Agjencinë e Zhvillimit Territori, duke miratuar së pari atë plan zhvillimi, duke kaluar te Ministria e Ekonomisë më pas, e cila kryen kontratën me ju për blerjen e tokës me 1 euro, e cila është një shumë simbolike, dhe pastaj për të kaluar në atë pronësinë tuaj, të themi, për ta zhvilluar me një leje ndërtimi konkrete dhe për të vijuar e për të sjell frytet e para investimi që do të kryeni aty. Po me sa më thot kryetari, aplikimi juaj deri tani është i suksesshëm, do të ndjeki rrugtimin e pikërisht për këtë arsye në fakt edhe ne do të garantojmë që institucionet të veprojnë shpejt, pa burokraci, edhe të marrim rezultatet e para. Faleminderit edhe ju. Përshëndetje, unë jam Jennifer Gjoni, banore e fshatit Koman. Fillimisht dua t'ju falenderoj shumë për këtë mundësi që na dha që ne me shpreh ndoshta disa nga problematikat që ndoshta shumë prej nesh mund të jemi duke I hasur gjatë aplikimit ton. Atëherë, unë jam një studente, për momentin jam në Fakultetin Ekonomik për Financë Kontabilitet, edhe unë kam marrë një përsipër një hap shumë të madh duke apliku vetë për paketën e maleve, për arsye se du që me investu në vendin tem edhe me nejt pranë familjes teme, pranë vendit tem, edhe nuk du që me ikë askun jashta shtetit ose jashta vendit tem. Përsa I përket paketës maleve, doja të shprehja një nga problematikat që ndoshta shumë prej nesh për gjatë zonës tonë të Komanit jemi duke hasur, është përsa I përket se zona Komanit ka dalë si një zonë e pamenagjueshme. Pra, unë I kam kryer të gjitha aplikimet e nevojshme, dhe për momentin kemi vetëm këtë përgjigje që zona jonë është e pamenagjueshme. Ju falenderit. Përshëndetje, Iglandina Froku, drejtoresh e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Shkodër. Me plot gojë sot mund të themi që për Bashkinë e Vau të Dejes ne kemi një mbulim të plot me informacion kadastral. Së fundmi ka mbaruar edhe përfundimi I zonave të fundit ku janë regjistruar të gjitha pasurit, kështu që në vijim ju do të merrni një informacion të plot në lidhje me statusin e pasurive. Roli I Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në këtë proces konsiston në bashkëpunimin me bashkitë, me të 5 bashkitë që mbulon territori I DVSHK Shkodër, një prej të cilave është dhe Bashkia e Vau të Dejes, në dhënien pikërisht për informacionin për statusin në lidhje me regjimin juridik të pasurive për të cilat ju aplikoni. Kështu që me këtë mbulim 100% të plot nga regjistrimi fillestar I kryer së fundmi, ju do të merrni edhe përgjigjen pozitive me informacionin e duhur. Përshëndetje. Unë dhe bashkëshorti jemi ndër investitorët që jemi mbi 1 milion euro investim. Ju falenderojmë pa mas për gjithë këtë nismë të paketës së maleve. Vërtet një ëndër e bashkëshortit po bëhet realitet, pasi ishte mbyllur në sirtar dhe çelësi ishte hedhur në det. Kam vetëm një paqartësi për lejen e zhvillimit, jemi në atë fazë, madje ju falenderojmë se na shkthyer përgjigje në kohën e rekord. Në një pikë aty thuaj që AZT-ja lajmëron dhe Ministrinë e Turizmit për të marrë përqimin nga Ministria e Turizmit dhe më pas vazhdon dhe procesi. Ne duhet të kemi në një dokument ose sa
si ta marrim të mirëqen që po, AZT-ja e ka lajmëruar Ministrinë e Turizmit dhe pret një përgjigje të kemi informacion më saktë. Faleminderit. Sikur se ju e dini sepse keni aplikuar, çdo lloj aplikimi bëhet nëpërmjet sistemit i-leje dhe sikur se ju ka ardhur dhe njoftimi për plotësimin e dokumentacionit dhe neve në fazën e mendimit të institucioneve, në një rast që është edhe Ministria e Turizmit, ja çojmë nëpërmjet sistemit elektronik dhe aplikuesit i del në sistem faza në të cilën ndodhet aplikimi. Por në çdo rast jeni të mirëpritur, ne ju japim informacion mbi fazën e aplikimit tuaj, në çfarë faze është, çfarë procedurash duhet të ndiqni dhe çfarë plotësimesh ju duhet të bëni. Kështu që çdo gjë bëhet nëpërmjet sistemit dhe sigurisht që edhe mund të paraqiteni pranë institucionit tonë. Faleminderit. Atëherë përshëndetje tanëve. Mirë se keni ardhur. Zonjë si ministre, faleminderit që keni mbështet paketën e maleve. Unë jam një aplikante që unë e kam fitu faktikisht paketën e maleve. Ka apliku djali, i cili është emigrant në Itali. Dhe ai ka ide të qarta, domethënë, për me u kthy këto, më u kthy në vend të tokat parve, sepse atje është toka e të parve të mi, që mendojmë na, domethënë, për me zhvillu agroturizmin, i cili mendoj se është një vend në nshat, pra, është një vend që mund të ketë edhe zhvillim të mirë. Gjithsesi na kena bë të tana procedurat që na është kërku deri këtu. Të shihena tek leja e zhvillimit faktikisht, aty ka metë si pikë. Mendojmë që dalin për t'i kryjmë këtë punë, t'i bëjmë me letra që edhe na t'jena sigur për hapat që po hedhim. Çfarë investimi do kryesh aty? Unë do të bëj agroturizëm në lidhje bashkë me bujtinat që janë të domosdoshme për turistat. Normalisht na do të punojmë fort që t'ja dalim dhe t'arrijmë aty ku duhet. Është vërtet. Uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. As nuk e diskutoj që do punoni fort dhe do ja dilni me sukses, por për këtë arsye ndoshta edhe mund ta sqarojmë pak procesin. AZT-ja një herë ka me prioritet shqyrtimin e aplikimeve tuaja, edhe po mundohemi që të punojmë në një kohë sa më të shkurtër për t'i vlerësuar, për t'i çuar plotësimet e dokumentacionit, për të vlerësuar të gjithë procedurën. Është e rëndësishme që ta dini dhe të jeni të qartë për procedurën, duhet të aplikoni fillimisht për leje zhvillimi, dhe kjo leje zhvillimi do t'ju ndihmoj juve që të më pas të blini atë tokën që ju doni ta zhvilloni sipas projektit që juve keni aplikuar, dhe më pas të vini për lejen e ndërtimit. Por që procedura nga ana jonë do mundohemi sa më shpejt jetë e mundur, sepse është një nga prioritetet që na është vënë edhe nga kryeministria dhe nga ministra, kështu që jemi të predispozuar për t'ju ndihmuar dhe për t'ju mbështetur në këtë proces. Faleminderit. Zonja Zëvendëske Ministre, Eduard Gjonej, Koman. Janë radhë parë, ju falenderit për rrugën. Se doja ta thoja. Edhe rruga është një investim që besoj e ka lehtësuar shumë. Me që na dha mundësia me të falendu nga ofertë. Na dal ndonjë tjetër të rruga atje. E bënit për 1 orë 20 minuta, më thanë tani bëhet për 30-40 minuta maksimum. 30 minuta bate, është shkën rahat. Kam apliku, kam fitu të procesi i parë. Jam të procesi i dytë, vazhdoj. Pyetja ime konkrete është, a do kena ndihmës nga qeveria shqiptare për të ndërtuar një investim të tillë, pasi unë nuk ashtu e kam një investim dhe po du me zgjeru. Jam nga zero. Unë jam qytetar i thjesht, nuk ashtu jam një investor strategjik ose kam torna, kam mundësi. Kam apliku, kam paraqitur i forë projektit me idenë që qeveria shqiptare na japin një mundësi për me ndërtu. Kjo është domethënë pyetja ime. A do kena një mundësi për me zhvillu këtë projekt? Faleminderit. Unë e ceka pak në fillim. Një nga ato problematikat kryesore që të paktën na është referuar në fillesa ka qenë gjithmonë mospasja e një titulli pronësie për të shkuar më pas edhe për të marrë lejen e ndërtimit, edhe për të shkuar në bank për të aplikuar për kredi, pasi gjithmonë do duhet që të ishte dokumentacioni përkatës kur ti paraqet një plan investimi apo një plan biznesi. Sigurisht që patja apo marrja e blerja e pronës, pra zotrimi i pronës juridikisht tashmë me letra nga ana juaj ju jep mundësinë edhe për të përfituar pastaj nga të gjithë oportunitetet që janë. Pra,
Ama kushti kryesor është ti duhet kesh një plan investimi të mirë, që të siguroj qëndrueshmëri, që të kthej mbrapsht investimin, kështu që ti përgatitur dhe mendo për të. Pra, ku do fokusohesh dhe ku do investosh, se ti jesh I sigurt që pastaj mundësit vinë të gjitha. Por do të duhet që ti kesh të gjithë dokumentacionin në rregull, pastaj lehtësia apo ndërmjetësia me bankat dhe me gjithë programet që qeveria vën dispozicion dhe me mundësit është e pamas. Mjafton që të jesh I qartë që në atë që në atë drejtim që do marrësh të kesh sukses, të garantosh suksesin tënd. Po. Përshëndetje zotja, zëvendës kryeministre. Mirë se vini në Koman. Si fillim duhet ju falenderoj për rrugën e Komanit. Ka kanë një nevojë shumë e madhe për banorët, por edhe një shtytje shumë e madhe e turizmit dhe ekonomisë së zone. Megjithatë unë jam një fitues I programit paketës maleve. Ne si familje kena tentuar për shumë vite me investu, por nuk kena mujt me marrë një lejë ndërtimi për shkak se nuk ka pas një ligj mirëfill që e meritote. Ne jena falenderues që më në fund ju sot një ligj që muna me marrë një lejë ndërtimi. Unë besoj se kjo është vetëm fillimi I zhvillimit që Komani meriton sot. Unë kam një pyetje. Ne jena në fazën e parë të leje zhvillimit. Normalisht jena të apliku një zonë malore, një zonë pa shkelun, një zonë që nuk ka pas zhvillim më parshëm. Dhe me thonë, është krejt. Do në me dita kena lehtësira, kena pas në lehtësirë, në procedurë më të lehtësume që me mujtë me fillu edhe me zhvillu, për shkak se kena një projekt madh edhe që ka me kanë një investim shumë I mirë për tokat të parëve tonë edhe ka me kanë shumë I domosdoshëm për jo vetëm për ne, por për gjithë banorët. Mua më thanë që nga aplikimet këtu në Vendin e Idejës më duket 20 prej tyre janë mbi 1 milion euro I kërkesa për investim? Po. Para shumë me shumë gjasa do jetë një nga këta. Po, është një ndër. Tani, konkretisht çfarë investimi do të kryesh? Është projekt hoteleri agroturizëm. Dhe tani po thua që kërkon normalisht dhe infrastrukturën ditëse. Jo infrastrukturën, thjesht procedurat lehtësume, paktën me ditë se si kena me viju, me rrugën, me gjithë qa. Me infrastrukturën, me procedurash, lehtësira në procedura. Shikom, lehtësira në procedura janë për shkak të gjithë kësaj që thamë prap të ciklit apo të zinxhirit hap pas hapi për ta finalizuar dhe konkretizuar këtë investim. Të gjithë këto procedura që janë brenda paketës maleve absolutisht që do jenë të lehtësuara nga neve. Institucionet tona do punojnë në minimumin e mundshëm kohor të parashikuar nga ligji për t'ju lehtësuar edhe për t'ju ardhur në ndihmë. Ndërkohë nga ana tjetër unë mendoj dhe gjykoj që ajo që keni edhe çështje në këtë rast është sa lehtësisht I aksesueshëm do të jetë investimi juaj. Investimi I veçantë faktikisht, sepse aty nuk ka rrugë për me shku, por do të bëhet çdo gjë me varka dhe turistat dhe po. Kjo nuk ka rrugë Martina. Gjithë të sipërmarrje jemi bashkë. Kjo është pak po e sigurt në kuptimin që qeveria është duke mundësuar tashmë fillimin e investimeve, ja kështu siç jemi duke I dëgjuar shembujt. Këto janë dallëndyshet e para të themi të gjenerimit të ideve për të zhvilluar zonën. Dhe patjetër më pas do të fillojnë të gjitha me radhë kërkesa për një ndërhyrje në këtë rastin konkret, një ndërhyrje tjetër e paparashikuar në një rast tjetër, duhet të garantojmë dhe do të garantojmë që të gjithë këto sipërmarrje të kenë suksesin e tyre të mos ngelen peng I një investimi të munguar për ta bërë gjën që kemi në mendje të suksesshme. Një falenderim vjen për rrugën, se na keni pështu. Tanë zonën e keni pështu, se unë jam Zëvgjoni për I Karme, kam një aktivitet me bujtina. Kam I dëshirë me shtu pak, me shtu se kena pas kërkesa, tani su ba rruga, po shojmë se kena një kërkes më të madhe. Eksaktësisht ai rasti që thash për të zhvilluar akoma më tej këtë sipërmarrje që ke, për ta dyfishuar, të mund të aplikosh edhe në programin tjetër dyfisho ndërmarrjen, pra të marrësh një kredi shumë të lehtësuar. Përshëndetje, dashëm, si jeni? Dhe isha me të falenderu shumë për mundësinë që na ke dhënë në shprehë sot, që ka ardhur deri këto. Dhe isha me thënë ka lodh rruga, po të rrugën e kena të mirë që Unë jam profesuese e babit.
babi është Sokol Pali, banus në fshatin Karm. Na kena diçka të vogël që e kena nis avash te pjesa e tokës që na kanë lënë gjyshit tonë. Këtë investim që kena qef me ba është si nga ana ekonomike, si dhe nga ana emocionale, me thënë drejtën, se si plan e ka njës një person shumë i dashtun që tash nuk është ma, por që kena qef me që deri në fund që ka njësaj. Na e kena një tip bojtine të vogël, kena qef me shtu edhe një pjesë tjetër, ko falemnërës paketës maleve, na ka lanë këtë mundësi. Unë ma shumë, me thënë drejtën, deshta me cek falenderimet, por edhe një pjesë që, okej, deri tash arme, si mund nga na fagjatës a faqkur të pjesa leve, sa mund vonojnë, si mund tjetë. Ka fate shqyrtimi, po jo përfundimi, sepse ne pasi shqyrtojmë dokumentacionin si sekretariati KKTU-s, e paraqesim atje për miratimin e lejes së zhvillimit e pastaj nuk zgjat shumë procesi sepse jemi të impenjuar që ta mbarojmë në një kohë sa më të shpejtë. Pra qëllimi jonë është që çdo gjë të jetë në kohën më të shkurtër të mundshme, por duhet sigurojmë që të bëhen të gjithë procedurat ashtu siç duhet, në respekt të gjithë legjislacionit në fuqi dhe ndërkohë nga ana tjetër zhvillimi juaj të jetë i qëndrueshëm edhe të rezistojë më pas edhe kohës. Kështu që ne si administratë shtetërore po bëjmë maksimumin për të reaguar në kohë edhe për të kthyer përgjigje për çdo hallk të procesit, sikundër edhe për të reflektuar çdo problematikë që hasim gjatë aplikimeve. Rëndësi ka që ide ka, mundësi ka për t'i mbështetur det dhe rrugtimin do ta bëjmë të gjithë bashkë. Jam e sigurt që secili nga ju në atë suksesin e vet do të bëjë një sukses të gjithë zonës më pas, për t'i kthy syt nga Vau i Desit, nga Komani, po edhe për t'u bërë zona atraktive për çdo e për të sjell të ardhura më shumë në ekonominë tuaj lokale, po edhe për gjithë shqiptarët dhe gjithë Shqipërinë. Shumë faleminderit gjithëve, mirënjohje që gjetët pak kohë edhe ndam bashkarisht sot, edhe uroj që të vinë dhe t'ju vizitojmë në ato bizneset e suksesshme që do bënim. Mbar edhe shumë shëndet për të gjithë. Faleminderit.